Një pyetje tjetër thot flet për marrjen e injeksioneve për personat që janë duke agjëruar. Uh, me sa ka këtu ndarje. Për... Po në lidhje me përdorimin e injeksioneve, themi se ka disa lloje të injeksioneve. Në përgjithësi ka injeksione të cilat merren uh, domosi pas shfarimit të mjekësisë, themi, ka injeksione që merren do thot direkt në vena, kemi injeksione që marrin në muskuj dhe kemi injeksione që mirën vetëm në në lëkurë, në, në lëkurë. Këto do thot, loje të thotë tri llojet të injekcioneve. Po i përmenden këto tri lloje për arsyesë se disa dietar pak më të hershëm, do thot kur kanë folën në lidhje me injekcionet kanë bërë këtë dallim dhe kanë thonë ato injekcione të cilat mirën direkt do thot në vena, kanë thonë janë prej gjërave që e prishin agjerimin për faktin se depërton më njëherë në trup dhe në në gjak dhe gjaku është lëviz shumë shpejt në organizme të trupit prandaj edhe ky intervendim do thot në këtë formë është prej gjërave që e prish agjerimin. mirë po vërehet qartë se dietarët e bashkëhor pas shfarimeve të mjekësisë dhe dhe shtjellimeve që janë bë pak më qartë kanë bërë një, ndarje e, në lidhje me atë se cilat lloje të injeksioneve e prishin agjërimin dhe cilat lojë, jo kanë bërë do thot një vlerësim pak më më tjetër dhe e tëra është atë mos ta bëjnë ndarje në lidhje me atë amirët në vena apo në muskuj apo në lkur por kanë thënë se të gjitha ato injeksione që nuk janë ushqyese që janë do thot medikamente dhe që mirën pavarësisht me anë të venës apo në muskuj apo në venda apo në nën në lkur janë prej injeksioneve që nuk e prishin agjerimin. Kurse të gjitha llojet e injeksioneve që janë ushqyese, sikurse do thot infuzionet e ndryshme që në përbërje kanë sheqerna, kanë do thot kripra e kështu me radh, që në fakt do thot e zaventojnë do thot e, ushqimin, janë prej gjërave që e prish agjerimin. Prandaj edhe çdo pacient që është agjërueshëm, i nënshtrohet do thotë detyrohet me marr injekcion, ushqyes, infuzion, atëherë ai numërohet se e ka prishur agjërimin. Por çfarë mendoni ju, a duhen mjekët që gjatë muajit Ramazanit kanë më shumë kujdes në mënyrë që ti ë njoftojnë pacientët për përmbajtjen e injeksionit. Kjo është shumë shumë e, e drejtë do thotë ky vlerësim, po edhe kjo domthon ndallimi ndërmjet ty në injeksioneve nuk është shumë i e troubled e kam fjalën do thotë shumë e qartë për arsye se zakonisht ato injekcionet që janë ushqyesa janë mira do thotë me infuzione kurse këto injekcione tjera që janë kundër dhimbjeve apo injekcionet që janë antibiotike e kështu me radhë këto janë do thotë që mirën direkt do thotë me anë të këtyne do thotë injekcioneve të që dihen. Prandaj, ndaj kjo ndarja shumë është e qartë edhe ka mundësi e, e, drejt ta kuptoj edhe pacienti aty për aty. Por me gjitha të themi se mjekët, po sa shirish, ata mjekët që bëjnë egzaminimin e smuarve dhe thot gjatë kohës kur janë ata agjirushëm, duhet të kenë kujdes dhe thot në përshkrimin e ilaceve dhe nëse është mundësia dhe thot në raste të caktuara që të bëtë shtyria e, e disa ineksioneve, qovë dhe thot infuzioneve, qovë disa hapave që duhet me i marë, deri mas iftarit atë më drejt do thotë është që mjeku ti ket parasysh, syj do thotë këto gjëra që mos ti detyroj do thotë agjëruesit ta prishin agjërimin për ndonjë rast do thotë shumë thjesht edhe pse nëse janë raste do thotë shumë e, të rënda do thotë të smundjes apo smundje që nuk du, do duhet të priten atë ne vëdim me islam se ai person e ka të ndaluar të agjëroj edhe ai detyrimisht obligohet ta prish agjërimin mirë po kem fjalën do thotë një kokdhimbje apo një lloj i E, griprave të ndryshëm që nuk janë shumë ë do të thonë intervenimi në këto nuk ka shumë i nevojshëm tjetë, do thotë i e, i më njëherëshëm atëherë tiket ket parasysh do thotë mjeku këto këto rrethana por janë edhe...